Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Reagon Sara pas bisedave mes Xhenetës dhe Drilonit. Drilon Rama dhe Sara Kolami jo rrallëherë janë në përshtypjen se ishin në rrugën për t'u bërë çift me njëri-tjetrin. Megjithatë, në disa biseda mes Drilonit dhe Xhenetës që u publikuan së fundmi, përmendej dhe emri i Sarës. Por Driloni mohon të ketë qenë Sara arsyeja që ka shkuar në Tiranë në një prej vizitave të tij në kryeqytetin shqiptar, ku shprehet, kam shku për punët e mia, jo për Sarën. Ndërkohë, ka ardhur edhe një reagim i fundit nga Sara. Ndjekësit janë në pritje të një reagimi haptazi, por Sara e ka bërë atë në mënyrë indirekte duke postuar një këngë të trishtë në Instagramin e saj, gjë kjo që nënkupton se lidhja mes saj dhe Drilonit ka marrë fund.